Reshjet e dendura të shiut që ranë gjatë gjithë natës në Florë kanë përmbytur rrugët kryesore të qytetit. Shtëngata e shiut që nisi rreth orës 20 të mbrëmjes bllokoi kanalet kulluese që nuk e përballuan dot vërshimin. Kreu i drejtorisë së shërbimeve publike në Florë fajson qytetarët për bllokimin e pusetave nga mbeturinat e hedhura në to, ndërkohë që punëtorët po merren me pastrimin e baltës. Ndërgjegjes qytetare, lartësisë qytetare për të shmangur hedhjen e mbeturinave jashtë kazanëve të mbeturinave, mos të përdorin pusetat kryesisht për hedhje mbeturinash. Pasi vështirëson punën e dy palëve, dhe të atyre pas shiut, por edhe të neve pas shiut. Çdo herë që bien rreshtje, qyteti bregdetar përmbytet nga vërshimi i ujit që përfshin bulevardin Vlorë-Skel, aksin e ujit të ftohtë, por edhe rrugët lidhëse me Transballkaniken.